Live from Tirana. Live from Tirana. Pain nga Money Log, na gjendri kthyer në orën e 3 të transmetimit Live from Tirana në Top Albania Radio, me një mik që në fakt është jo vetëm i radios, po mendoj gjithë shqiptarëve, sidomos në sidomos i paraditeve. Zonja e zotrinj, unë e thras ndryshe. Ai quhet Alban Musa, por unë do ta thras Alban Griu, zemra Alban. Po që na bërë e bërë tash se si më thërisi ndryshe. Jo, Alban Griu, zemra Alban. Që t'jemi të qartë, qarë është kjo batuta që unë përdor. E din të gjithë, aman. Ashtë bërë më virale se shduhet. Alban e emisionin e ti bashkë me zojnë që gatuan Florencën që e përshëndesim. Në momentin që do merë të tavën e kekut. Në mbajmë. Rëzoj të gjithë për ta. Ka 2 vjetë kjo historitë e smunda. Po si të kam? Mirë, shumë mirë gëzonte, të si e. Shumë mirë, jam shumë i lumë të gjamë. Falemderit, si shko emisioni sonë, të? Në shumë për herë. Bukur, kisha një mikeshën time, më duket. Po. Sot kisha të madhën dhe të vetë me një rini që ja, po bashkë me si da këmë bardhe. Po, gjithmonë sa herë fliste i rini, më kujtoheshe ti. Nuk e di pse. Nuk mundem. Do të kemi Albanën si që thashtë dhe si që rrit thashtë dhe si që dori them tani. Për 5 këngët e ti më të dashura, si dhe mos ato me zi presa të gjajtë. Një sekund, ta them të vetë the i sinqert. Dhe unë kam qenë shumë i sinqert. Të dashur mish që po na dëgjoni, disa këngë do jenë si thua, dhimbje e fortë për veshët tuaj? Vetëm njëra, jo disa. Njëra. Ato tjera ishin të mira. Je, po unë i sinqert jam, ç'të bëj. Presim. Po deri atëherë do të vi mama nga Diona Fona, pas 12:15 do të nisim kalvarin e kujtimeve të Alban Musës. Quit playing games with my heart nga Backstreet Boys. O zoti madh, po ndiem si ke këto programe, çka keni pas ju atëherë në rinën tuaj? TVSH-ja ka qenë më domendje edhe këto. Lajthaj. Edhe këto që sapo dolën private, në mund të thënë. Lajthaj dhe ato. Në mixtape na i gjë kështu me Silvana Braça. Pse nuk mendoj, domethënë unë tani që po dëgjoja këngën në sfond, nuk më kujtohet. Ose më sakt, nuk e besoja që unë mund t'isha qunë Backstreet Boys ash. Se sigur nuk më bënë se të mua. Po ja që kemi qenë të gjithë atë. A e di pse ka ardhur kjo si këngë? Tu mund t'a klasifikoj si një ndër këngët edhe grupin përgjithësi, që nga ka shoqëruar të paktën në rinin e hershme, në adoleshencën e hershme. Se për fëmijërinë pasaj bie të shkojmë tek festivalet e VTSH-s para 90-s, po nejse. Kjo është tjetër gjë, nuk po futemi aq thellë. Nga që kemi qenë një grup miqsh edhe ishim edhe në 5. Edhe përngjasonim në mendjen tonë. Tani unë kisha një dilemë të madhe, sepse nuk gjej asnjëherë veten te ky grup, me thënë të drejtën, pse do thuash ti? Sepse asnjëri prej antarëve të këtij grupi nuk është i shëndosh, por unë kam qenë i shëndosh. Dhe gjithmonë kisha atë, ore po unë kush jam? Se ke parasysh fillon edhe ata shohësh me njërin prej personazheve. Unë cili jam? Nick Carter, jo, se i dopet me flokët kështu të jo. A i tjetri po Bjond nuk je, po producenti ndoshta. Nuk e di, do më thonë mundohesh ata gjeja vetën, më pëlqente, po ishte okay. Më shumë për pjesë shumë rutinore për të tjerëve. Qartë, si ka qenë ajo periudhë Alban, pra flasim fund fëmijëria, fillim adoleshenca. Të vitet 99, ma do mëndja 2000 pak. Jo. Ose dhe pak ul, më herët. Ule. Në 2004 unë kam filluar në shkollën e lartë. Kështu që i bie që diku në 98, 97, 98, 99. Tani si me ndonë ti që ka qenë fëmijëria? Po duke ti ma thuaj se unë jam fëmijë 99-ës. E kuptoj. Kam qenë pak si në sis kur kur kërciste pushka. Shiko, u mendoj që ne jemi rritur para kohë. Ne brezi ynë që jemi fëmijët që kemi lindur pak para viteve 90 dhe kemi kaluar gjithë fëmijërinë tonë dhe pjesën e pubertetit edhe të rritjes, dhe ta i quajmë adoleshencës të hershme, e kemi kaluar gjatë pjesës viteve të perta të 97, 98, 99 etj. Etj. Për tranzicionin, po ky tranzicion i tmerrshëm, jemi më ndryshe. Jemi më të po them më të përvuajtur, jemi edhe më të përvuajtur. Okay. Jemi të rrahur me vaje me uthull. Unë një herë jam dy fish, pse do thua ti? Po sepse un jam tropojan, dhe jam rritur në Tropoj deri në gimnaz. Dhe ne na zuri dhe 99-ta, lufta e Kosovës. Qartë. Domethënë unë kam kaluar të dyja etapat atje dhe imagjinoje vet se ç'e zhgual kemi ne fëmijët. Nuk mundem. Ati, ju të atij rajonit, asaj zone. Domethënë konçidoi rajoni. Koha 97-ta, 99-ta. Domethënë unë mbaj mend sa herë kam bër barkas kalimin nga
salloni i shtëpisë time atje deri në dhomën e gjumit apo në korridor ku nuk ishte dritare, se kisha dhënë kat dytë dhe kërciste kallashi. Nuk e ke parasysh? Janë të panumër ta. Ka qenë një epokë vërtet e errët, ama kemi ditur të vlerësojmë gjërat që kishim. Ajo që varshojm sot është që njerëzit të rinj ose shumti nuk vlerësojnë gjërat që kanë. Janë gjithmonë në kërkim në ekspansion, që nuk ka gjë të keqe, nën kontroll sigurisht. Ndërsa ne që kemi patur gjëra më pak, kemi patur mundësi më pak, i kemi vlerësuar më shumë dhe kemi qenë njerëz që kemi luftuar më shumë për të arritur gjërat që kemi dashur. Çfarë të lumturonte në atë kohë, në atë periudhë? Një lëpirëse? Jo. Ato kohë pritë një herë, dolën ca kështu kanë qenë ca lazer, mban më që kanë qenë ca lazer të kush. Po patjetër, absolutisht. Ata na lumturonin shumë, se ishte një gjë shumë e çuditshme, shumë e veçantë dhe tani do ta them, do merret si e lozhe, po un do ta them gjithsesi. Na lumturonte shumë në 99-ën ose okay, edhe vitin 2000, kam përshtypjen në atë kohë, na lumturonte shumë sepse në zonën time filloi të transmetonte pastaj Top Albania Radio. Edhe na lumturonte shumë kjo gjë. Okay. Realisht, po e them këtë jo për elogje, jam duke folur këtu. Po jo, tani gjithë e dim që për vitin 2000 ka qenë një atashim ndryshe edhe një reformatim ndryshe. Jo, po të... ishte fakti që ne atashohemi me gjithë pjesën e Shqipërisë, sepse ishte ne kemi qenë pak të izoluar. Domthonë nuk kishte mundësia për të udhëtuar në zonën time, se po e lokalizoj pak si bisedë, të më ndjesh po atje kam lindur. Po mirë, këtë fazë aty do ta shikoj më mirë ta lokalizoj, se ti unë besoj që ti e ke përjetuar gjithmonë këtë, shumë që shumë njerëz nuk e besojnë që ti je nga Tropoja dhe nga ajo zonë. Po, dhe s'm prish pun fare. Është një gjë shumë normale, nuk e kam përshtypjen, prandaj them nuk dua ta lokalizoj sepse nuk ka rëndësi. Por ama ajo zonë atko ka qenë shumë izoluar dhe për ne një dritë vogël ishte shumë e rëndësishme. Dhe valet e kësaj radioje kur kanë ardhur për herë të parë atje, mbaj mend shumë mirë dhe kanë përshtypjen të gjithë ata që drejtonin programin Një Këngë për Ty, e vinin re, se filluan të shkonin kështu komente, mesazhe, ndërpoja kërkesa muzikore, dhe ka qenë fantastike ajo kohë. Po, është vërtet. Kënga e dytë, se po kalojmë tani me ta. Kënga e dytë, ëh, do kalojmë tani. Tani jo, një sekond. Të dashur miq, më falni. Ju urdhoj shumë ndjesë për këngën e cila do vi tani në transmetim, më fal Elios. Por vetëm thej siç e thash pak më përpara, je i sinqert. Dhe kjo është një këngë e tmerrshme që un kur e dëgjoj sot, them o Zot, o Perëndi e madhe. Çka ver. Pse un duhet ta kisha këtë gjë që të kishte një etapë në jetën time, po ja që e ka. Dhe ja pra njerëz, morali dhe mesazhi, nëse dëgjoni Backstreet Boys-at, ju lutem identifikohuni me një person të Backstreet Boys-at, mos kërkoni. Se çarta si kënga e dytë që vjen tani që ne do ta komentojmë pasi ta dëgjojmë, do të kuptoni që Albani është ende në kërkim, po më duket është deri diku identifikuar në këto marrëdhëniet e tij me raportet muzikore. Sentielo nga Speedy featuring Lumi vjen tani, domethënë vjen tani, vjen pas pak. Duhet të dikush ke qenë nga. Jo, nuk ishte, shiko tani, kjo ka një histori kjo kënga. Po e them para praktikisht. Jepi. Ka një histori të tmerrshme, edhe të bukur njëkohësisht, sepse sigurisht unë karrierën time në televizion e kam nisur, kam qenë pra po fuajse adoleshenca e vonë, dhe e kam nisur në televizion lokal atje, në vëllinjën time. Dhe nuk e di nëse ti e di, që s'duhet ta dish, e sigurt askush s'duhet ta di, po ja do e merrni vesh sot. Programi i parë që unë kam bërë atje ka qenë një hit parade. Okej. Dhe në atë kohë, programin e parë, hit paradin e parë që unë kam prezantuar, kjo kënga ka qenë në vend të parë. Do thua shti kush e vendosi atë këngë? Unë e vendosa. Okay. Është topi im, penaltin e gjuaj vet. Unë e vendosa aso kohë, por ama kjo e mbaj mend, po mendoja mbrëm ku po dërgoja listën e këngëve, të thashë okay. O zot, të mësh me Eliosi do më vrasi mua për këtë këngë, por tani çfarë të bëj? Jo, po parimisht imagjino kur ka qenë në vend i parë. Po, fajale ato poshtë. Imagjinoje domethën se çfarë shihesh. Imagjino vendi dytë Lepa Brena. Shiko se Lepa ka ca këngë të bukura, ka të ka gjitha vorbëneze, ma di veti. Sa dielo vjen tani? Jemi rikthyer në gjysmëorën e fundit të kësaj ore dhe sigurisht në përmbylljen, në finale, në grand finale në Live from Tiranës, por a priori duhet të komentojmë edhe pak Sentino, këngën një sapo gjuam rrega, nga 7 miliard regatone që bota latine prodhon, Alban Musa zgjedh një këngë Sentino. Po tani, falje të presë, disim duket nëse çfarë është ky që bën këtë konzenta, zemra von, do bënte një rrepër. Si ka patur emrin ai Arrova apo një gjë kështu. Një gjë çuditshme, këto çuditshme do bënte regaton do ishte kjo kënga. Kjo Sentino.
Shiko, mos më bëj të ndihem më shumë në faj për këtë këngë. Më vjen shumë tur, po vetë ke fajin, po un do të isha bërë, jam më shumë i sinqertë se ç'duhet, domethënë do të isha bërë pak më i zgjuar. Adoleshenca ose le të themi your late teenagerhood, pra adoleshenca e vonë, ëh, diçka vjen diku te 18 vjeç, diçka e tillë. Si ka qenë? Si e ke përjetuar, le të themi ëndrat e para për botën e multimedias, më do mendja? Po. Ai seriali. Seriali. Mor, bën më këngë? Këngë, domethënë kështu gjërash. Nuk kam të marr. Po që një jasoka me sentielo. Sentino. Të më falni, po pse u dëmë, ata ngremi çikste. Po pra, prandaj të bëra pyetjen si ka qenë le të themi ordenë me botën tënde artistike. Shiko, shumë e thellë kjo. Me botën time të televizionit, më kam nisur televizionin që atë, më kam pëlqyer gjithmonë, edhe kam qenë edhe në atë moshë, do të kem qenë 16-17 vjeç. 17-18 vjeç. Dhe un kam mbatur një adoleshent por kohën të thash edhe një herë, për vendin ku kam qenë ka qenë një adoleshent shumë i mirë. E jam rritur mirë, okay. Jam edukuar mirë, kemi patur një shkollë shumë të mirë, e cila ishte pjesë edhe e organizimeve shumë të mira edhe artistike etj. Dhe kjo ka ndikuar shumë formim. Ne unë kam dashur gjithmonë për shkakun pjesën e letërsisë, edhe duke patur parasysh që e kisha qejf lexoja sistematikisht. Domethënë kjo më bënte që isha më pranë me të bukurën, më pranë me artistikën, më pranë me multimedian në rastin konkret. Unë nuk i vë dot një një pikë starti, le ta quajmë dashurisë time për median. Nuk e vë dot, nuk e përcaktoj dot, nuk e di. Ka ardhur shumë natyrshëm e shumë gradualisht, ama dua të them edhe këtë tjetrën që duaj guxim i madh që në atë kohë në një provincë, në një zonë pra jashtë kryes qytetit. Një çum të bënte televizion, pra, të bënte radio. Pra, ishte vjen dhe pyetja e radhës me logjik të ftohtë. Sa po themi i në thonjë za kritikuar/paragjykuar/gjykuar mund të ketë qenë Albania atyre viteve ose asaj kohe, qoftë nga rrethi apo qoftë nga njerëzit që nuk e kuptonin, ëh? Se çfarë po doje ti të sillje apo të njihje? Shikoj. Njerëzit e donin, po duhej guximi. Pra kishte, nuk mendoj që jam paragjykuar pastaj, sepse sigurisht që njerëzit e kuptonin që ajo është një punë. Normalisht ishte komplet ndryshe, është një dashuri e madhe që unë doja ta bëja edhe pikë. Nuk kishte çun atje. Unë mbaj mend për shembull në atë televizionin e vogël që kemi patur në atje, kam qenë vetëm çun, i vetmi djalë. Nuk ka patur tjerë, kanë qenë të gjithë tjerët ishin vajza, të cilat punonin. Nuk mendoj që jam paragjykuar, jam le ta quajmë ndonjëherë më shikonin çuditshëm, ndonjëherë nuk më merrin as seriozisht, për shumë gjëra. Edhe me thënë të drejtën edhe sot vazhdojnë edhe nuk të marrin shumë seriozisht. Ti bëresh me media se ka paragjykime akoma. Patjetër. Bëresh me media, s'ke lëri aty ti, pastaj kur bën edhe emision negativi siç bëj unë, domethënë që kanë gatim, thonë, "Ma, mo, ik tani gatuaj diçka aty edhe kaq." Domethënë nuk të është problematika e madhe të cilën ti mund të hasësh në këtë rast. Por asnjëherë kjo nuk duhet ndikoj që ti të ndërrosh dhe të arrish ndërrat. Unë kam ndërruar gjithmonë këtë gjë dhe ja kam arritur. Dhe këndërimi, kalojmë pak tek Universiteti i Arteve. Ndërrim ka qenë. Ndërrim pra patjetër, ti prek botën e aktrimit, kjo është një botë që lum kush e ka zbuluar. Ti do gjë rezultati pastaj, jo? Aty pastaj hajde a bëjmë emision tjetër. Kjo është vërtet, pastaj kjo është tjetër çështje. Shikojmë. Po si ka qenë periudha asaj kohe? Nuk e di, orët tua, orët e pedagogët, kursi, se kush nuk është pjesë akademisë nuk e kupton që ne aty kalojmë aventura pafund dhe është një tjetër lifestyle. Është një Big Brother. Ti je mbyllur atje, ëh? Është një Big Brother. Është një Big Brother. Domethënë, është një Big Brother në realitet, pra pa kamera, pa vëzhgim. Viti para akademisë un vija ta thashë njëherë kur kam ardhur në Tiranë, domethënë për shkollën un nuk dija nga të shkoja te Akademia e Arteve, por fakti që un e doja shumë atë punë, atë pjesë, atë pjesë artistike, më bëri që të luftoja edhe me Akademinë e Arteve, nuk e di si është tash se ti duhet ta dish më mirë se un, po aso ku ka qenë me konkurs apo jo? Patjetër, ka. Vazhdon ditë akoma me konkurs. Sa janë edhe me zarfa, por gjithsesi. Në kohën tonë zarfi kishte funksion, nuk kishte funksion, ishte me konkurs dhe nuk ka qenë dha që lehtë për të futur, ama e kam dashur edhe atë pjesë dhe nuk kam ditur ta ndaj kur nga pjesa e televizionit. Viti i parë ka qenë një sfidë me vete. Unë kam humbur për 2 muaj kam humbur 11 kg. Aso kohë sepse ishte komplet stil tjetër jete, të menduarit. Ama Akademia e Arteve të bën diçka, të bën më sensitiv, të bën më të ndjeshëm, të bën të shikosh. Shiko, të bën të shikosh jetën me ngjyra. I shton ngjyrat. I shton emocionet dhe ti i percepton gjërat ndryshe. Futesh në një botë e cila është ndryshe nga ajo çfarë ti mund të jesh mësuar. Sigurisht që ka edhe zhgënjime. Për shembull, shumë
artist të mëdhen që unë isha mësuar ose më saktë isha arritur të par heroin tamam. Unë i pash në akademi që s'ishin të aqeroj, dhe po të njëshin shumë shumë pak më heroj isha vet. Jo, nuk po them profesionalisht, po them si njerëz, në përstadjet personale, pra. Po, ishin shumë, nuk kishin lidhje domethënë me atë çfarë ishim mësuar ne, por ama pastaj çfarë gjënie mund të kesh pësuar ti Alban? Po themi në periudhën e akademisë edhe në fillim të aktorëllokut tënd. Vitin e parë kam dashur ta lë. Okay. Vitin, është pandemi që na zot gjithve. Vitin e parë, shiko, un konkurova aso kohë edhe në për gazetari, edhe e fitova, edhe gazetarin, i fitova të dyja shkollat, edhe zgjodha Akademinë e Arteve pastaj për të futur. Edhe thash, okay, do ta lë, sepse ishte shumë e vështirë. Domethënë, viti i parë dhe viti i dytë në akademi është marrin ushtarake. Qoftë presionin fizik, qoftë edhe psikologjik. Dhe duke të ndruar mendsinë se nuk është shkolla e përshtatja, të ndrosh mendsinë, të ndrosh emocionet, të shohësh më thellë brenda vetes. Donjëherë ne bëjmë barriera, krijojmë barriera për të mos nxjerrë emocionet tona, për të patur emocionet tona nën kontroll. Dhe në Akademinë e Arteve pastaj duhet patjetër se do veshësh emocionet e dikujt tjetër dhe po sinjohë emocionet e tua të dikujt tjetër si një. Kështu që është e vështirë. Duhet një Nora Jones, ë, për ta shplar pak. Vjen tani pra Nora Jones që përlidhet, ë, si më thon me periudhën e do të ta them pastaj në akademi edhe në këtë periudhën e student llokut. Ku fillon të mbizmat e para, u ndiem cool jam ai çuni që studoi për aktrim. Oh, super. Nga ana tjetër ai çuni që s'ka lekse, qartazi, po studion për aktrim. I've got to see you again Nora Jones. Dhe e vërtetë që mos ka qenë nga i grupi i studentëve që ishin kështu me a pinë e gjojë në pres. Po na duhet një gotë tani, një gotë konjak më do mund ja. Nuk shkon faktikisht pa konjak kjo. Edhe rum bon. Është nga këto të orëve të vona ku ti kujton dashurinë e dikurshme, pse jo shkënjimet e dikurshme, po edhe bëhesh pak martir, ëh, se mendon për do të bëj tani me jetën time. Çfarë ka bërë Albani kur mori diplomën? Jo, po s'mund ta bësh të pyetje, po ku ti unë? Unë nuk e di ku e kam diplomën një herë. Nuk e di që e kam marrë. Po, i sigurt je se? Jo, e kam marr. Për ta marrë e kam marr. Kjo është pak për rrezikun. 2008 e kam marrë unë, po se çfarë kam bërë me të, nuk e di dhe nuk e di ku e kam. S'mosh dashur kur. Si ka qenë situata Albani? Fill sapo mbaroi Akademinë e Arteve. Shiko, un fati im i madh ka qenë se un kam patur dy dashuri të mëdha, që ka qenë edhe televizioni edhe aktrimi dhe fati, pra po prap, sepse do të jesh me fat sot, pafundsisht ka qenë që un i kam bërë të dyja njëkohësisht. Kam bërë edhe aktrim, kam bërë edhe televizion. Dhe me thënë të drejtën, që nga viti 4 fillova të kuptoja që shiko televizioni se me aktrim nuk ja dal dot. Pak më potent në aspektin mbijetese. Absolutisht. U bëra pragmatist. Do bëhesh pragmatist se s'bën sepse okay, në din vit të tretë të Akademisë së Arteve fillon edhe me, nuk e mendon çfarë do bëjmë pastaj, çfarë do bëjmë pastaj. Megjithse un kam patur po prap fatin sepse më ka bekuar Zoti sa i përket pjesës profesionale, por edhe kam punuar shumë me thënë të drejtën. Nuk mund ta mohoj dot. Që kam patur oferta që në Sambarova Akademinë e Arteve direkt më morën në një shfaqje, nuk pranova, shkoja sepse kisha impenjime televizive aso kohë, pastaj më vonë prap fillova dhe un kam punuar sistematikisht për një 10 vjet mira në teatr. Qartë. Kështu që kam e kam prekur pra si më po, thënë këtë fazën e teatrit, nuk se ke pengje apo në një farë mënyrë boshtira që sikur apo nuk ma dha akademia këtë mundësi. Jo. Akademia ma ka thënë sepse un kam qenë në brezin, mendoj unë në brezin e art Akademisë së Arteve. Kemi qenë një kurs shumë i mirë me pedagog shumë të mirë. Kjo të paktën kënga që sapo ndoqëm e Nora Jones erdhi si pjesë një shfaqje shumë të mirë që ne thamë që bëri një bujt madh gjithë akademinë ishin thjesht në vit 3 ka qenë tramvaj me emrin Dëshirë. Kishte ardhur Timo Vlogo aso kohë pedagogu im nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe solli një frymë me thënë të drejtën të re. Dhe e vumë të shfaqje dhe ishte komplet një gjë ndryshe dhe na bëri të dashuroheshim më shumë me teatrin. Me këtë lloj frymë të re alla amerikana, jo shumë Stanislavski. E vërtet. Ti më kupton mua. Të kuptoj shumë mirë se unë nuk kam pasur Timon, por kam pasur një tjetër revolucionare të nga këto frymëzime, kështu që e përshëndes shumë Rozi Kostanin. Do të kaloj pak tani Alban. Okej, folëm për po themi rinin tënde, ti je akoma i ri, je një Peter Pan me për masa masive të quaj unë. Okej, faleminderit për këtë. Në aspektin e, se për në aspektin e peshës, se kisha e kuptova. Jo, kisha në aspektin e të 30-tave të tua. Po dhe dashuria është një tjetër etap shumë e rëndësishme e njeriu, apo? Po. Teatrin e njohshëm, televizionin e njohshëm, akademinë e njohshëm, vetë Albanin e njohshëm me Albanin përballë Albanit, tani më, u bëra pa filozofik, po besoj më kupton. Albani përballë asaj. Pse dhe me këtë do merrem? Do merrem. Tani apo pastaj? Tani.
tani. Pak tani, pak pastaj. Çfarë do nga unë, nga jeta ime? Si erdhi Albania për ballë asaj? Për bashkëshortën e. Një bashkëshortë kemi. Po pra, po mua pëlqen të them asaj. Po si erdhi? Shumë natyrshëm. Arritet më bëj për vete. Unë jam natyrë, unë jam binjak. Nuk jam, nuk bëhem kollaj për vete. Jam shumë le ta quajm fluturak. Ju lutem shumë mos më rrethoni më kudoje në rrethmeje, po çmo. Jemi të mirë. Arritëm të bëj për vete, e kuptoj botën time, e kuptoj mënyrën time të menduarit që është shumë e rëndësishme. Më pranoj ashtu siç isha, me gjitha defektet e mia dhe mia ku jemi. Një ditor. Si? Ku jeni një orë? Ne jemi i njohur. Okej, okay, atëherë kjo është histori më vete. Pa e duaj me një fjali vetëm se po më pret keni perri. Në dasmën e Timeti. Po. Po. Jam shumë i konfuzuar. Yeah. Firework e Katy Perry se do ja zbuloj pastaj. Tindizi e fi. U jo, çuçi. Jo, është tjetër ajo, është tjetër. Firework e Katy Perry, na ngjajin, po janë të ndryshme. Po, patjetër. Firework nga Katy Perry, so u bëm lëmë. Katy Perry. Sa fishe gzjar është jeta dashurore e Albanit me atë? Hufa. Pas 11 vitesh më pyet tani më, 11 vite. Kemi qenë fishek zjarr. Na lagë çik fitila këto kohë. Pas 11 vitesh. Kemi edhe një vajzë në mes, po. Po gjithë vajza i lagë fitila. Por sido që të jetë, mbahemi. Ma shpjego pak më me detaj këtë dasmë, këtë panoramën që më the. Jo, të njohim. Okej, okay, shiko. Është gjithë vitin kur e them sepse mbaj mend se kur ka pata kërkuar leje nga puna që isha, i thashë të shkoj se do martoj timat, më pan çuditshëm, thanë çfarë? Fatkesisht ime më ka ndruar jetë. Dhe i mat vendosi të rimartohej. Dhe ime shoqe është e afër me bashkëshorten e dytë pra, timet. Pra krushqi brenda krushqisë po, si bie. Po si di, domethënë krushqibi apo krushqibi? Krushqi brenda krushqisë. Ju jemi çik kështu ti të kokolepsur. Gjithë kokolepsë të kështu? Që kokoleps. O zoti i madh. Cila është sfida që ti dhe partnerja jote po themi e mendoni ditë e ditës që ndoshta ende nuk e keni bërë? Sfida, mirë edukimi dhe mirë rritja ti me bie. Okay. Është sfidë më vete, besoj në këtë ambientin ku ne jetojmë sot për sot. Në Shqipëri është sfidë për çdo prind. Të rris e ta edukoj ashtu siç duhet fëmijën e vet. Dhe kjo është sfida jonë më e madhe. Sa i lumtur është Albani kur bën rezumen e jetës së tij deri tani në këto kaq pak 37 vite sa ke, se ke shumë, ti ke një enciklopedi etike që të pret, por kur bën bilancet, sa i përmbushur, sa i lumtur, edhe sa falënderuesi. Jam falënderues pa mas, kam qenë njëri jashtëzakonisht shumë e fat, kam punuar shumë për gjithçka që kam në jetë. Asgjë nuk më është falur. Bukur. Unë do ta mbyll këtë bisedë kaq të po themi të sinqert dhe kaq të dashur. Jo, e sinqert ishte. Kjo është pak për e sigurt. Më shumë se ç'duhet madje. Më shumë se ç'do unë prisja, kështu që mi kalove për së dyti pritshmërit. Alban më ngriu zemra, Alban çka bëre mora Alban. Vjen Sweet Dreams nga Eurythmics. Në fakt kjo është kënga që lidhet me lindjen e vajzës Albanit, që sigurisht është e ka bërë tatuazh. E ka bërë tatuazh, është edhe e shkruar Sweet Dreams are made of this. Kështu që do ta mbyllim Left from Tiranën me shijen e po themi të prindërimit të Albanit me këtë këngë Sweet Dreams vjen tani dhe mirë dëgjofshim së bashku në ditë të tjera pas pak një këngë për ty Live from Tirana.